Nga qyteti i Thirit, në këtë muaj të begat të Ramazanit, ju urojmë qetësi të zemrave dhe rahati të shpirtit tuaj. Mos e bëj zemrën tënde rob të dëshirave egoiste, sepse ajo është krijuar për dashurinë sublime. Qetësohe zemrën tënde me dritën e besimit. Qetësoje zemrën tënde me leximin e Kuranit, i cili është qërues për çdo sëmundje e piklim. Nëse lakmon vetëm mirësitë e kësaj bote, është e pamundur të gjesh mbushllim. Pastorni zemrën tuaj nga mbledhja dhe urrëtia dhe luteni Zotin me besim dhe siguri, dhe padyshim ai do t'i përgjigjë lutjes tuaj. Një zemër e pastër dhe pa ndotur nga gjunahet dhe lakmia ka aftësinë të dallojë të vërtetën nga e gabuara dhe të mirën nga e keqja. Mos u pikëllonin nga vështirësitë e jetës tuaj, të lasheve që s'mund të shmangesh. Sikur kjo botë të mos kishte qenë sprov, nuk do të kishte patur sëmundje dhe halle, brenga dhe trazime. Qetësoje zemrën tënde me besimin te Krijuesi i gjithësisë. Ai është zgjidhësi i brengave.